Hello guys! Hello Kena vendos guys. me bo Nitës një prank. Yes. Kishe moni hala një qikë shtatzon, edhe tani pjesën tjetër e ndishne. Yes. Si që të prank e kena menu që të për qëto sot, se s'kena di qa me bo. Unë më isha me po moni, tha sa po i vjen dita edhe këti. Jo, Ama, dhe po mos besoj. moni, je, e, e, styres. Une, u kam me shti nitën kejt kështu më dridhë. A, po besoj që ka me dalë. Po serioze, po. A, më besoj që ka me dalë. Ma dalë fort, po në ven. Ka me dalë kje Na jena të fort, ju e Na dini jena kush shumë është baba fort. YouTube-ës, e Be, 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 be. 2019-ës. Kuku, e, e, e. 2019-ës. Po pe dini ku jena na, jena We are të the thy, baba. ones, we are Yeah, back. yeah. Back, Back, back. back again, back Back, again, back back. again. Yeah, See you yeah. guys. Hello, Jemi në Sorry. pjesën tjetër. Hey. Yeah. Bye. Ma mirë, hej, ka. Më pëshë Shumë ma mirë që më hjek. Po tha se his break këto. Shumë mirë ti do, po pse? Concealer. Ku je be? Është. Moni ha, sa në të ta, jo. Ah. Bore, Ha, çfarë bën? sa? A he si mërzi për mua? Jo që shë. O zot, as Kam sot du panet ju prej që kjo orda. Ha? As e ke... U, kitë më ka fshitë unë ja. Las na po. Sho zotë me zua. A ka kallëzu ke? Okej, one. Motër më bodhe Jo, parë. mo mo të kom bo. Si? Mas pare, hin cigare. Hajde pina këtë bashkë në cigare. Edhe fol. Okej? Ka më tregoj disa. Jo, mos edhe. Jo, mos po du. Pije, pije. Pije me mu, hajde. Jo, mos Hajde, po çfarë hajde, të. hajde, hajde. Hajde, dejde. Ka kalimi dhe një që ndejsta që ka ndarë për qepin. Kjo Okej, e dojë. Mas pare. Në pyetje për parë se me nis. Mm, Sa vite ka? të mirë, sa vit. Ti të mirë. Mirë, ja. Okej, perfekt. Po, një dhe ja. More, shërmë, shërmë sin, Ha. shërma, Okej. Dëshira. jo, të du, të Po du, s'moj me bëj kontent. që të du më kuptu, që të bota, se të ma këshia ka më ndodhë, okej? And then you get over it. Ka më ndodhë nësa a bad catch, edhe you get over it. It's okay që ka ndodhë. A- Bro, kjo s'po ma qeli hiq mo. Edhe a ju Pa si... s'ma qeli mo. The last thing që i ka thonë, veç këshyre bro, që më ka shkru. Look at the star. Okej. Tash do me thonë ja ka ndru emrin um, E ku me ik foton e kësaj dhe i thash lema emrin Qike dhe jam të shkru me Monin Kishe jam ajo qika dhe jam të i kallëzu që jam e shtatzon që me besu Nita ma mirë It's fuck, bro. E që të kompletu unë E, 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 kur harkon harkon që keni faqe për pikje, sa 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 jam shumë. Me kemi sa një kanë thënë Që ka që që të Ka si vetë, apo? Po. S'ka. S'ka më të së një qa. Që ta zhvish një vi, po s'kam shku A mo një vi, do të thënë që s'ka shkrim telefonin. Se kishe, kishe ndodhë që kam i vitë, s'po besoj që kam i vitën, sigur ka përmë në shoqe, edhe veç atë na dhe A në mo që që është do kjo, a lype, lype do me thonë zgjidhe për monet Për për prit. Bro, nëse ka bo që të sa, man, fuck. Jo, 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 s'ka, Everything is s'ka gonna mi be vete. fucked. Shërëm s'ka mi vete, thashë do s'ka mi vete. Mos më që ka mi vete, se gërd veç atë menu qish me, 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 a din se ka mi atë menu për Pa e vete. lypi zgjidhe, në që se s'ka parë kjo shoqe të të me vjetë, kush ka minimu kësaj Na! E me ba mi kallëzu kjo prind vetë vetë me marrë vesh babe. Okej. Po që veç ky sen s'do se për apet për Ti pse. aksident u kom, bro. Shërëm, S'kum dosht me bo qatë sa. Në kërkësh mas pare, s'ka dash me vëshë sen. Edhe është okej që ka ndodhë. Seks, mu- seks ma pa kondom, edhe me kondom, edhe me birth control, ndodhe që si senat. A mo, mos e mënën që kam i vetën. Bro, the last thing që e ka shkruar që ajo. Po, bezu me të që kam i vetën. Ai, një- kjo s'mund është, e di, me tonë që është, është, është shumë emotional, Yeah, bro. Unë besoj që ka ndodhë atë menu. Se një njërë... Në shtë më konë të të loj me dhe qëta është. Kisha më shku dalë në isa. Kur është e themi It's sot. gonna be fucked up, bro. I don't know, she's gonna wake up tomorrow. Her sister knows me, bro. Ande me Her konë sister knows me. That's fucked. Një mu të resoj. Okej, Ka di që ku ndojnë me të. okej, but du me thonë që... Tani, po, do me ndodhë diçka. Mori s'ka bosan. Mori ti s'ki bosan. Kupton që sen? Ti s'ki bosan. He, he, a di bash, a di shash, sen s'ki bon. Mas pare, a ki, a ki, a ki force ke me bo Jo, s'ki force. E u kon dijat, mas pare. Me do që është ta zonë, ti s'ki faj që është ta zonë mas pare. Jo dijat kanë bon që sen. Edhe kjo ka lonë që sen me do. Yeah, but I'm not ready to You won't be a to kid. be S'ki me kon father. ready. Jo, S'ki me kon. You are not the father. Por kjo të i mesazhin nesër, na diskutojna Bro, që. nuk ka nesër, kjo ku me di Jo, që jo, ka bo, bro. s'ka. O, bro, nuk ka shans kjo pa ma kthy mesazhin. Shans as ka çdo femër, nashta nashta s'm shkruan kjo s'ka shans. Hiq bro, hiq. S'u ma bën kjo as blok, as s'u në telefonin se i vyn ndihma jam. Ndoshta i gore që kësan, a din mos e merrni kështu, Jo, kështu jo. jena të e bo video Video plak. e na të bo, kështu që E djamë tash jena të e bo kështë kjo qikë, qiki. është të dosh me myt vetën, kështë atë se s'bën me bëj gore me kësisana, se as atë zot runa, sot ndodhin plot kësi raste, po kjo është mësim që nuk Kjo do është të me mësim, bo sa në s'ban. tilla. Po nejse na jena të tregu që është jena të dosh me vazhdu punë. I vyn ndihma jam. E ka, e shre, me, me kishe shkru dhe zulle vëre ju me thi mesazhin, kisha më në sen. A mo parësia që e ka në vi, du me thonë që e ka nalë telefonin, okej? Ose ka nalë, ka bo dënora në thërë. Duhet me thonë që mos mendoj që ka mi të vete. Hajde provo thërra. Që keme provu një vi. Një vi. A ka bo, mund më bo blok? S'besoj, s'ka pas pse mja bo blok, ajo i shkruaj Timonit mja dy ndimen. Për vajte me shkru. Se, Unë e di. po, që, që, mori, ti, ti, ti din e femën, ti din kjo deri që gjendja. Ti, ti din kjo deri që gjendja, më që gjendja se gërt edhe kjo të trallo. Që bash një se ti të menu, kjo të menu. Bro, këtë sanet janë të shku keq. Po bot ma mirë, mori beson bot ma mirë. A pasha zote, a din, a din, që si në e parë ose, ose si në e fundit që ndodh që sen. Edhe kur s'm, mas ti e kam konë një djalë tjetër që ma, ma, është një kam konë 17 vjeçare, shtatzon, 13 vjeçare shtatzon, 16, um, 17 është, është si e parë, si e fundit. Edhe është okay me do me do që sen. A më mos më përmend se shtim mend që kam i të vetën deri kur e ki 100% se i të shtim vetën shumë keq ashtu. Edhe kur e kupton nesër kur te mesazhin, se nashta tash është ose ma ka do me shoqe dhe shoqe ta ka thonë nale telefonin. Sigur, Ku e laj me dalë ato, mos i vakse. Ju ke të si femra që as nuk i laj me dalë i ka. Ex, bro. Nuk ka Ex i parë. Okej. Më ka të sun si as nuk e di ta kush është, s'm kallzoj ke. It's gonna be okay, mas pare. It's okay me bo hurt. I want, it's okay to be completely hurt. Unë s'muna, as njëra s'muna me thonë sen për me hik hurtin. Pse është është këtë normal me thonë hurt. Amo, you need to understand that it's okay to hurt tash, amo ka me hjek që të hurt. Me të kohë. Okay, it's, it's ka me hjek. Me kiqa me kajt kaj. Kiqa me mënu keq, më na i keq. Se është është shumë në rastë të ronë, edhe? Me, me konë um, shtazon të me vjeçare, është shtazon, është keq. Ne, pje, pse kjo ka thonë me më vetën është ekstrem keq edhe për tije. Me pse në momentin që e bën që sen të të një të keq. Amo deri kur marr alarm e 110%, mos e shko më heq atje. Bro, I cannot wait to... S'ki nuk çfarë muj me- të prit. Po jo, se nëse pres unë, çka nëse pres edhe një ditë në telefon e shën ai lajm. Jo. I, I cannot wait, bro. Nuk muj me, me prit, se if, nëse pres, mund mi ndodh ndaj sen, bro. But one of the thing is you, you, you have to wait. Pse kjo sa të thi mesazhin. That you have to wait. Se s'ka s'ki çfarë pa pa prit. Amo për momentin, a ki, a ki numër motrës? No, se kur jam prish me të, Ja pa ta fut blok. Po me këto jam dol tinza, po i ka kallzu motrës, i pat bërtit, po po jam dol tinza. Se me do dhe se mas pare, motra saj ka më shkru tjerë. Okej? Ka më thonë që, se unë di çfarë mojë, ka më, ka më, ka më shkru më thonë që ti ki faj, për ti s'ki faj. Po. Me, me thonë që ka ndodhur në sen, ka më shkru të më nëherë. Du me thonë që deri tash jenë shumë mirë. Se s'ka ndodhur sen. Se kjo, se kjo se motër, motër da, vetë sigurt e din çka ka çka ka ndodhur, ose në shoqë shumë kush atë di çka ndodh. Se njerëzit janë që të thotë të tjerë që kam me vi veten, beson mas para ka tregu në shoqë se sa përpara të jetë. Gjithë kam me tregu, har har me thonë që në në rast me ndodh unë, edhe me një djalë. Mas para unë kam me tregu Anisës përpara djalës. Du me thonë që ajo ka rating. Uh, she has her own friends. Edhe sigurt ose në shoqë ka ardhur atje, ose janë të të formulaj kush. Edhe ajo që të thonë që do not disturb edhe menoj pak. Veç të loj sytë, please. Pse me thonë që sen? Me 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 shumë ta me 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 thonë me thonë. I don't think she killed herself. S'ka mujt me Beson, beson. Beson, s'ka mujt. S'ka mujt, edhe ani s'ka mujt me mujt veten. Edhe për që sen s'mush me mujt veten. Kja si të e po sa një, sa sa në po ndodhë Kosovë, sa vetë vrasja po ndodhë sa sa. S'ka, sa të do sen. Bro, se Dere ku mora lajmen, Edhe gjithë kam problem me kësin si të ndodh në sa më bro. Shtrëngem. shtyrë për mas, merë frim, e ke, merë frim, nesër, kërqur. Të shkrujtës në porze, të shkrujtën e kosh. A shumë veçan shumë keqe ka mund me thonë ashtu. Me thonë që s'po fjala shumë tronë. Unë e di, Edhe me zhdu ka shumë keq. e kam që s'di sa më të menu, po si më të i kallzu kështu e, e di ku, ku mundet me konë. Edhe muj me konë sa muj, sa jo më në që është. Nuk e di, ajo ka ndodhur para dy muje. Oh, I'm out of here. Dy muje, një muje gjys. Avo qik. Por e the nesër, na diskutojna qif me votek, se do të Ama thonë. Unë e pardje kur fola, Po. Më shi sa muj me ditë për qanë shazon për dy muj. pardje kur fola, Ka mund të ka prit periodë, dhe ka po. pardje kur fola, unë unë kallzoj tha jem të nejt. Rrina me një vend ku është është ndoshta një 10 minuta larg. Po. është një farë si si ngërmi ku shkujna. Po. A din që është ajo që i thot veni ve, që është ai moli? Okej. Si malu. Gërmi. Ajo A ka me... Butavca, Butavc. Butavc, është si vend Butavc. Po. Është si mali më kallzoj që pardje ke. Po. Bro, I'm scared se pse më shkun qatë vend he. Okej, a, a, a ki Instagramin e motrës? Në sen, na duhet me kontaktu me motrën, mas pare. Unë bro jam 100% që qaja që aty o. Që e qika. Bro, është që aty. Që I i thash thonë edhe me Anisës, i thash edhe Anisës, du më veç me shku me këshyrë që atë vend. Se e di që është që aty. Mojna me shku, a mu me... Tuta me shku. Ku ku? Me ba me shku me me po diçka. Çka me bo? Kër gjo. A, se të shku. Bro, unë s'unë, që të zdëni me orët shkoj vetë. Me çka Jo, jo, shkon ti vet? Shkoj, a po e di qysh. Jo, jo. Mas pare, për pare s'ketë se sen, a ka Instagram motrën vet? Po, ka. Lipi Jo, me më ne. ka bo blok. Okej, Ka Anisa, mos. Anisa ka. Jo, veç për Anisës, po du Anisë një herë kur gjë me, me kërka me mers. Shumë thjesht, mund të më shkru Anisa, hej, a dhe vetëm për vetë për shto, dhe marrë këtë. Jo, jo, se nuk kam. Morë na. Bro, këtë merret vesh, bro, please, kupa, kuptoni ku jam që tash, çka jam? Jam ka du me shku të qeve, që s'doni me ardhën që tash po qona. Po jo, Mora me shku, a më është. unë jam të qu, bro, që s'doni. Në çka je tu çu ti? Me çka? E ti kom, bëj, ja bëj të qysh se së lërë. Mora me shku. O, s'më në të fjalë, se më po, më thonë. gjithë, me sa. Ndrohu zhvish bashkë me Po, se... Sot ka vendosur në kallzu, pa më thonë. Po, të ka të më herët. Me koptu që atë vahet bare, po që të unë vetëm shkuar dhe. As po vezën që të drita. Oh, e theva kjerën. E theva kjerën, oh no. Mas. Oh, Kiara. Po, këti. Hajtë se pa. Welcome. Welcome to the Kosovë. gang! Welcome Nita. Welcome my girl. Pa shumë qështë që ka bërë shëtose atje. Po që zotë, atë po atë E disha që kjo, kjo ka më tu. E disha që ka më tu. se kam tu. Okej. A dhe par djena është me mënu që ti mush me shku në kone dhe me më par dikush dek edhe ti duhet me ndarë mush që të dalle që it's okay. I qasë që shkëllën Aldri. Qysh po një është një Një qysh po një. që e ke hongër penkun e parë prej Um, mas fortëve të YouTube-ës. jam shumë e e dhëm shumë Edhe më shumë. se që të raste që të prank se kone prank mirë me bo Se mas E di. pare e kam besu ekstrem shumë ti, tash di. s'mundem me besu ti mo hiq. Mo, mo, Edhe me ndodh për me vetëm më thonë bane vetë çfarë bën. Se s'ka mu mu. No! Ja, Amo prank, po. prank e mirë e kon. Yeah. Se për me e kam besu edhe amo pasha zotë e kam dhimt edhe kam provu gjithçka për me me bë mirë për monin. Edhe tash e di kur jeta bet. kur jeta bet. A kena kthy? O kam A kena mja kthy bashkë? Besom që kam shty me kajt me të jetën. Njerëz, kjo ishte prej neve. Mua. Nita ka me konë tash YouTube me neve, kena mi bo do sene të reja. Kështu që Moni s'ka më shihemi. konë se kam më djek. Ju duam, kaloni sa ma mirë. Ciao njerëz të mia.